legitimitetin moral dhe demokratik për të zbatuar. Besoj, edhe Zoti Rama e ka. Besoj jemi dakord pambarësisht qëndrimeve dhe mendimeve të ndryshme si duhet ndërtuar mirë të paktën qeverisja vendore në këtë drejtim. Do të më thuash diçka të fundit? Të lam pak në pozita të vështira, sepse sigurisht të flasësh për të gjithë vlerësuesit është e vështirë. Të mundosh ta shpjegosh të gjithë procesin është e vështirë, po për ta përmbyllur temën. Për ta përmbyllur, ideja është në gjithë proces besoj mënyrë pak pa drejt u lën topi tek vlerësuesit. Përgjegjësi e madhe ju lën tek vlerësuesit. Në mënyrë të pa drejt thua nga kush? Po, kam aleja të çat pa drejt. Ministria e Financave mënyrën si e ka ndërtuar. Nga e gjithë sistemi, derisa ishte ajo e parashkruar se kush do e merrte pronën sërish, besoj kjo i thot gjithë ato gjëra. Mos u bë kjo e legalizimit nëse ti mendon se është e pa drejt. Po sigurisht aty një zgjidhje e kini. Ja, të më thot Ladi diçka dhe do vi tek fjala. Nuk është sigurisht vlerësuesit në këtë rast nuk janë persona me përgjegjësi më të madhe. Megjithatë duhet të them për shembull që në rastin konkret ka akte vlerësimi, ka dy akte vlerësimi, domthonë nga dokumentat që kam unë janë dy akte vlerësimi. Ti ke akte. Një pallat që është në ka përfunduar fasada, vlerësohet po nuk e di diçka 220 euro për metër katror dhe pallati tjetër që është krahi na vlerësohet po 220 euro nga metër katror. Vlerësuesi di shumë që nuk mund të ketë. Po jo, mund të ndikoj zona, mund të ndikoj nëse si janë të në njëjtin vend. Në të njëjtin vend. Po do të bësh shumë. Edhe një shtesë. Ai që vlerëson më lirë është në vend më të mirë. Okej, ftova. Pallati i vlerësuar në Kavaj doli me 464 euro, pallati i vlerësuar në pallatet e vlerësuar në Tiranë doli edhe me 170 euro. Pra, pastaj qenë Kavajës. Pra, domethënë për të mbështetur mikun ton të panelit, nuk është se të gjithë janë të korruptuar, por jo, ja që paska çik shpresë. Jo, mbase formula edhe ajo VKM-ja edhe vakumi ligjor që përcakton metodat. Po pra, e vlerësimit lë shumë hapësirë në interpretim dhe në dorë të vlerësuesit. A është kjo përgjegjësi e tij edhe a është kjo gjykimi i tij se si bën një vlerësim apo brenda mund të futen edhe të gjithë këto dyshimet për korrupsion, këtë ne nuk e dim. Prokuroria ka përgjegjësi tjetër për të vërtetuar. Ka përgjegjësi ndërgjegja personale se si është sjell gjithë secili. Ai vlerësuesi që ka bërë vlerësimin qarrit është emër goxha i njohur, mos po them emra sipas asnjërin, por që është emër goxha i njohur. Jo, nuk ka nevojë. Dhe secili prej këtyre vlerësuesve ka përgjegjësinë e vet për sparimin ndërgjegjen e vet. Duhet kuptonë edhe një gjë që çfarë bën. Duhet kuptonë edhe një gjë që këta njerëzit humbin licencën, qoftë edhe në këtë bisedën tonë. Pra, mekanizmat nuk ka nevojë të jenë kaq, edhe ai tregu që nga i shëmtuar, edhe ai bën punë. Licencën e ka marrë vendimin, pse ne kemi marrë kush jep licencën? Jo